Pesën ja kom shit. Më ka shitej në fakt, po me të mu. Të mbeti ty. Zë me thënë e kam shit vajzë. Ja ka dhe një zotrije që në moshë është. E kom fiju me një... Edhe një shumë parash. Edhe një shumë parash. E kom martu me një matnjone. Aj, më është nëzira nga shkolla e mesme, ka pas vazhdua në italishtën. Më gënjeti, mune 2500 euro për t'i do në shkollën në Greqi, dhe ma futin në pijën.